Përshëndetje, unë jam Kushtrimi, kjo është intervista 60 sekondëshe për Prive. Për çka bosh shpejt nervoz? Për shumë çka. A ja keni zdjetës? Njo, 60 herë po. A luna herë dhe futbol? Kom lujt më jo. Konga ma e mirë shqip, cila është? Po thom Baresha. 2019, ishte keq apo mirë për ty? Gjusë mirë. Dy fjallë për kolekte o sa mirë? A janë shumë të mirë, që 60, gati 7 po bashkëpunoj me ta. A pen alkohol? Po. A merë vesh në cilësin e kafës? Shumë. Përveç thirjeve, mesazhe, për çka tjetër e përdor telefonin? Në rekreacion, me lujt, edhe shumë çka rrjetet sociale, sidomos. A e kona herë në depresion? Ka pas faza të tilla. Kush sipas te nuk do duhet të ishte aktore? Shumë. Cila është fjala më e dytë në fjalorin ton? Motrën. A ka menu me hy edhe në herë si këngëtar? Po. Sot shoja e pirë më rarë ditës? Maksimalisht një. Ushqimin e preferu me ki? Tradicional shqiptar. A ja aktor në përgjësi edhe një jetën reale? Jo. A do e ja pje jetën për dika? Për shumë. Të qeni rritë kushtrim? A është të fështirë? Po. A je që me ndurë pas seksit, si kurse shumica shqiptarve? Menoj që shumica shqiptarve nuk janë që me ndurë në sa jamon.